Ne duat bjoj me një herë me historinë e parë të mbrëmjes, është një histori që besoj të gjithë shqiptarët e njohin. Është një ngjarje tronditse që i mori jetën një djali 29 vjeçar, të pafajshëm brenda mureve të shtëpisë së tij. Ndiqini për çfarë bëhet fjalë. Apartamentin e marrë me qira në Elbasan, shpërtheu një sasi eksplozivi, duke plagosur fëmijën e tyre. Tomaraj nuk mundi të mbijetoj plagëve të marra, sidomos në kokë dhe gjeti vdekje në orët e para të mëngjesit të së premtes. Mira është një pëson. Se besosh më të ndodhë, të qumë babazhën nga dje thanat. I vetë me ejnë atë familja, i mandë e shpi. I vetë me ejnë, një i pa fjarë. Këtë shofë, ka më keqë? Mirë nëna e baba. Shtëpia, ajo e cila për çdo familje është vendi më i sigurt, më i ngrohtë, për familjen që ne kemi sonte, është thyer në një mak të vërtet. Enea Thomaraj, në mesnatën e 14 korriku, nga një shpërthim tritole, tritoli ai humbet jetën. 3 muaj më pas, në tetor të këtij viti, ndroi jetë. Ne sonte kemi të ftuar babain e Eneas, mi mbrëma zoti Artur. Mi mbrëma. Më lejoni që të shpreh ngushëllimet më të sinqerta për këtë humbje të madhe. E di që asnjë fjalë nuk do të mundet dot t'ju aleçoj dhimbjen, por që uroj fort që të gjeni forcën për ta përballuar. Mbroj miqt. Unë e di që e ke pasur shumë vështirë për të ardhur sonte dhe unë të falenderoj nga zemra që gjete kurajon për të ardhur në studion e Për Shqiptarët. Elbis, vetëm 3 javë më para, djali i zotit Artur është ndarë nga jeta. Se është ajo histori që mbarojnë fjalët. Pra, është një gjë që i dhënë zotit durim atyre që i ndodhë dhe mos i ndodhë atyre që si ka ndodhë akoma. Por, tu sot kemi në studio dhe unë e falenderoj që ka ardhë, sepse Arturi nuk shkonë në për studio, por për respektin edhe për të ndarë me shqiptarët një histori motivuese në sensin që përveç fatkeqësisë që ka ndodhur ka çfarë të bisedojmë ne sonte për këtë gjë. E vërtet. Ne në fakt e njohim të gjithë Enea nëpërmjet të gjitha mediave, lajmeve, por për ta njohur më nga afër, cili ishte ai, cila është familja që la pas, çfarë la ai tjetër pas, doja që edhe publiku shqiptar të njihej me historinë e tij. Artur Thomaraj, me origjinë nga Vlora, u rrit e jeton sot në Elbasan. 35 vite më parë, njihet me bashkëshorten e tij, Luljetën, me të cilën u dashurua sapo e pa. Jeta e të rinjve nuk do të ishte ajo më e lehta, por pavarësisht provave e varfërisë, ja dolën të krijonin një familje të ngrohtë. Artur jetonte me të dy prindërit e me bashkëshorten. Luljeta vuante nga astma, e gjithashtu kishte vështirësi edhe me sjelljen e jetë të fëmijëve. Dy herë u gëzuan me fëmijë e dy herë përjetuan humbjen e tyre, sepse nuk arrinin të mbijetonin. U deshën 5 vite që shtëpia të merrte jetë, me lindjen e djalit të tyre të madh, që i quajtën Enea. Enea ishte i mbarë, nuk i shqetësonte prindërit, kërkonte pak e kënaqej me gjithçka. Vetëm kërkesa e vazhdueshme që kishte, ishte që prindërit t'i bënin një vëlla. Kaluan plot 8 vite që në jetë të vinte djali i dytë i familjes Thomaraj. Emrin ja zgjodhi Enea. Ta do t'a quajmë Arluen, si bashkimi emrave tanë, Artur, Luljeta dhe Enea. Enea dhe Arlueni ishin të pandarë. Si vëlla më i madhë, Enea e merte kudo me vete. Flinin në të njëjtën dhomë, në dhomën e ndenjes. Kushtet ato ishin. Pasi mbaronin darkën, dhoma e ndenjes kthehej në dhomën e tyre të gjumit. Kalonin orë të gjata bisedash, e her pas here, i shqetësonin prindërit me të qeshurat me zë të lartë në mesnat. Kur prindërit e Arturit ndërruan jetë, ata mbetën 4, çifti me 2 djemtë të tyre. Arturi ka punuar sa ka mundur, që të krijonte sado pak kushte familjes, ndërsa Luljeta, për shkak se vuante nga astma dhe artriti, e ndërpreu punën që bënte në spital si sanitare.
Djemturiten me përgjegjshmëri të madhe, me dëmshuri për prindërit të cilët undoheshin shumë për ta. Në vegjëli, Arturi ka pasur një paralizë që i vështirëson të ecurën dhe kryerjen e shumë veprimeve. Përpasoj, rolin e kryefamiliarit e mbante Enea. Si një djalë i ri, me plot plane e ëndra, donte të punonte dhe të ndihmonte familjen, e si rrugën më të lehtë pa emigrimin. U nis për të punuar në Gjermani, ku qëndroi 3 vjet, derisa shteti gjerman e ktheu në Shqipëri sepse nuk kishte leje qëndrimi. Por Enea nuk u dorëzua. Nisi me një herë punë në Elbasan, nga një fabrik në tjetërën, nga një tur në tjetrin, e shumë herë disa turën e bashkë në mënyrë që të fitonte sa më shumë, e t'i vinte në ndihmë prindërve të sëmur. Arturi na ka rrëfyer se Enea nuk i ka shqetësuar kur, në lagje e donin të gjithë dhe ndihmonte çdo këndë. Për të atin, ishte tashmë si një shok, një shpatull u mbështetej. Enea ishte ai që dërgonte mamin në spital për mjekim, ai që mbante babain për krahu që të zbriste shkallët, e të pinin bashk kafen e mëngjesit. Ai që kalonte sa më shumë kohë me vëllain, që i thoshte të shkollohej, se do të ishte ai aty për të punuar për të gjithë bashk. Gjithçka në këtë familje ndryshoi në një natë vere të 14 korrikut 2024. Enea dhe Arlueni ishin jashtë në mbrëmje. Kur prindërit i kërkojnë të kthehen në shtëpi, se ishte natë, ishte vonë, e meraku si linte të rinin të qetë pa u kthyer djemt në shtëpi. Vëllezërit u kthyen, takuan prindërit të cilët shkuan të flinin në dhomën e tyre dhe djemt qëndruan në dhomën e ndenjes. Pas bisedave të përhershme, e duke kaluar kohë në celular, se i cili ushtri në divanin e ti që e përdornin si krevat. Atë dit, Enea nuk ishte ndjerë mirë. Ndjente një shqetësim pa e kuptuar pse. U zgjuaj zymt, ndoshta vapa, tha, sepse ishte një nga ato ditët më të nxehta të verës. Por mbrëmja e gjeti sërish të trazuar. Teksa flinte, i del gjumi dhe merr drejtimin për të shkuar në tualet. Dera ishte e mbyllur, sepse aty ndodhe i vëllai. Enea pret në korridor, ishte ora 2:14 e natës, prindërit ishin në gjumë, gjithçka ishte qetësi. Qetësi që u trondit nga një zhurmë e barabartë me atë të 20 shkreptimave bashk, thot Arturi. E pastaj heshtje. Një derë hapet fuqishëm, ishte Arlueni i vëllai, që thërret me sa zë kishte. Lali, ashtu si që thëriste gjithmonë. Një derë kishte rënë mbi fytyrën e Eneas. Ishte porta kryesore e shtëpisë. Ajo që u mbyll disa orë më parë për të sinjalizuar që tani ishin të gjithë në shtëpi, që familja u bë bashkë, që kaloi edhe një ditë e do të mund të flinin të qetë brenda asaj shtëpie që Arturi ndërtoi me shumë vështirësi. Tashmë ajo derë qëndronte mbi Enean. Një sulm i fuqishëm tritoli i vendosur në derën e fshinjve përballë, goditi tragjikisht Enean e pafajshëm, duke i ndërprerë gjithçka në mes. Nga ajo natë, për familjen Thomaraj nuk pati më gjumë. Prindërit u zgjuan të tronditur, pa kuptuar se ç'po ndodhte. Në tokë gjendej djali i tyre i mbuluar nga gjaku. Tashmë dera e shtëpisë ishte e hapur, e çarë në mes. Tani asgjë për ta nuk ishte më e sigurt. Pas asaj dite, kaluan 3 muaj ku Enea do të rinte në spital. Në fillim arriti të ishte i ndërgjeshëm, por prindërit thonë se ai deri në minutat e fundit të jetës nuk e kuptoi dot se çfarë ndodhi. Se çfarë ishte ajo ngjarje që padrejtisht i mori jetën në moshën 29 vjeçare, duke i lënë përgjysmë dashurinë, familjen, punën, bisedën me të vëllain, vizitën në spital të sëmës, kafen që do të pinte të nesërmen me baban, e shokët që e prisin për të dalë. Enea ndërroi jetë 3 javë më parë, pasi luftoi në spital 3 muaj. Pasi i tha të ëmës fjalët e fundit: "Jam mirë." Duke rënduar shpirtrat e prindëve që e kishin shtyllën e shtëpisë, e të vëllait që e kishte shokun e jetës. Gjithçka mund të kishte menduar kjo familje, por vdekjen e Eneas kurrë. I kapi aq të papërgatitur sa nuk kishin as lekët për të bërë ceremoninë mortore. Nga ai moment që Enea ndërroi jetë, Arturi nuk ka lëvizur më nga shtëpia, dhe vetmja ditë që ka dalë jashtë saj është sot. Tani në familjen Thomaraj janë hapur dyert e mortit. Shumë kush futet e del nga ajo derë për t'i dhënë një përqafim të ngrohtë, për t'i shprehur një ngushëllim, por sytë e prindërve dhe të vëllait qëndrojnë nga dera.
I duket sikur nga momenti në moment do të kthehet ai, do të vi nga puna, do t'i përqafoj, e do t'ju thot, a keni nevoj për diçka? Po s'kur ta dini se do t'ju ikte kaj shpejt? Do t'i thoni se i vetmi për të cilin kemi nevoj, jeti.